Është përkujtuar sot në të gjithë vendin 74 vjetori i çlirimit të Shqipërisë nga regjimi fashist. Ashtu si çdo vit, Bashkia e Elbasanit ka organizuar ceremoninë në varrezat e dëshmorëve ku pushtetar vendor, deputet, veteranë qytetar të shumtë nderuan të rënët për liri. Kryetari i bashkisë Qazim Sidini, deputet, prefekti, kryetari i Këshillit të Qarkut, deputet dhe forca të ushtrisë vendosën kurora me lule duke u përulur para atyre që dhanë jetën për një Shqipëri të lirë, për një vend të pavarur dhe një popull që jeton në trojet e tij. Ceremonia u zhvillua në tingujt e bandës së qytetit, ndërsa më pas veteranë dhe familjarë nderuan familjarët e tyre të rënë për liri.